Golat që i shënon Arsenali pej kornerave, pej këndëve, te na 95% referohen faull në portier. E ka një stil që asisoj që i mas pari ta bllokon portierin, komplet amë. Edhe jo vetë përpara, po edhe prapa edhe mrapa. Që se e keni këshyrë shumë e me, është kohët fundit është të i shënu golat komplet veç pej kornerave. E falënderon të ndims trenerin që ishte i përgatit E, ai skemën. Ata kishin marrë një trener, faktikisht që po punojke veç në ndërpremje. Smajle, që kjo, ti Po, që po, to jo, ka unë e zëna. murëm se profa përmeni në Angli, kjo ish pranu. Unë e mora si shembull Dëgjom, si loja e futbollit. Po, unë e marr, unë po muj me dhoni mendimin tem, nëse muj, ndoshta e muj me gabu, po në bazë të asaj që unë e po shoh këtu, e nesër me siguri e shoh edhe më mirë se i shoh pe kej kandeve, ku janë 7 kamera, edhe pe 7 kamera ku shihet se ku është tërhjekja cili e bën, cili lojtar e bën I pari. tërhjekën i pari. Momentin që kanë shku vari kur ka thirr për me shiku këtë rast, referi ka ba dikun ka 3 minuta të e këshyrë pe çdo kandi. Shifet, thot, lojtari është lojtari i Liris e bën tërhjekën i pari. Edhe bën një shtyrje, Nuk po shihet dëgjoj. dora, nuk po shihet dora. Do, edhe bën një shtyrje, Të vështrës, do, shikoj, e bën një shikoj. shtyrje, po, e bën një shtyrje te lojtari për shembull te mbrojtësi. Edhe ai mas 3 minutave ka vendosur që është Si është me shpinë. kështu. Paul, une Ha? e kisha përkrah këtu vendimin e referit, pa marrë parasysh se është shumë një Situatë një situatë diskutabile, e shumë është një tërhjekje dy anshme, po tu duhet me këshyrë edhe kush ka pak më përparësi për shembull në 16 ka Prof. Musia mbrojtësit. Prof, a muj me ta bëj një pyetje në aspekt tonë si trener? Këshyre, pozicionin e mbrojtësit të Vushtrës edhe pozicionin e lojtarit të Lirit. Këshyre. Ai është një hap para sulmuesi për mbrojtësit. Penaltu. Është një hap para, është një hap para. Nëse kqyr Cima ka lu sulmues, që të me ta, qëre, nëse ka mundësi me kthy edhe një herë. Shikoje, jo ma herët nëse më me kthy. Nonë që është një hap para. Që këta të dytë junë konë, të e kap njëri tjetrin. Tash ky sulmuesi ka qenë shumë ma agil edhe e ka fut kokën, e ka Po, edhe qenë është dytë junë është konë, për përpara. shembull të dytë junë ngre, Është përpara. për ndrese. Jo, jo, kjo është Që të tërhjekje dytë. dy anshme. Apo kupton? Kjo është veç- Tash veç duhet une si me mbas shiku për rregullores shembull. se qysh e shohin referat, okej, është tjetër sen. Apo, Une nuk- veç ka mujna me Nuk fol. mund themi se edhe futbollisti Vushtrës nuk është të e tërhjek Të Niksi. dytë janë të tërhjek. Dy është tërhjekje dy anshme, Dy anshme, do të thonë. qartë. Qëre, Një që qëre, qëre. Po tezi Një që është pozicion ma përpara me Përpara, topin. po pe është, tham,